Nëna e Haradinajt shtrohet në spital. Nëna e kryeministrit Ramush Haradinaj shtruar në spital. Haradinaj ka bërë me dije se ajo po kurohet nga një personel mjekësor në senatoriumin e Tiranës. Ai ka bërë me dije se nëna Ru ka bërë një ndërhyrje kirurgjikale, por që e ka përballuar me sukses. Sot e vizitova nanën Ruk në spital, ku pati një ndërhyrje kirurgjikale që e përballoi me sukses. Mirënjohës personelit shëmbullor mjekësor të senatoriumit të Tiranës. Ajo bartë forcën e madhe për ta përballuar edhe këtë sfidë. Çdo herë ka zatuar tek ne fuqitë jashtëzakonshme njerëzore, edhe përkundër jetës së saj përplot me vështirësi, gjithmonë pranë teje nan. Ka njoftuar Ramush Haradinaj.